Golden Eagle Ylli, njëra nga skuadrat në top form e Procredit Superligës, pas 6 fitoreve rësh vikendin e kaluar nominatori psoj disfatin e parë dhe sonte po kërkon t'i kthehet fitoreve në përballje me Bashkimin, skuadër kjo e cila pati start perfekt në ciklin e parë vjeshtor dhe më pas pësoj rënjet madhe me gjithat kove të fundit u këndel dhe në 7 deshet e fundit ka 5 fitore. Sonte synon të vazhdoj formën e mirë për të mbajtur hapin me liderin Trepçën. Adruz basketbolit ku do qeni duke na shikun këtë qaste Kosovë-Shqipëri, trojtona etnike Evropa po Amerikë, mirë se erdhët në 13 qershorin Theran, ku Golden Eagle Ylli po e pret Bashkimin, e me ju sonte gjatë tyre 40 minutave basketbolistike, që shpresojmë të jenë dramatike dhe fantastike, jam una konfirmio. Dy skuadrat, Golden Eagle Ylli dhe Bashkimi së fundi kanë bërë ndryshimet shumëta në përbërje, me pretendim për trofete si vjet me Golden Eagle Ylli, me qëllim që të festoj jubileun e 50 vjetorit të themelimit me trofe, cilin do, kurse Bashkimi si vjet ka hy me qëllim të qartë, dhe po i pretendon të dy trofet, Kupën e Kosovës pas 25 viteve dhe titullin kampion pas 8 sezoneve. Këto dy skuadra kanë pasur start diametralisht të kundër të këtij edicioni. Derisa Ylli ka startu me 6 humbje dhe vetëm një fitore në ciklin e parë vjeshtor dhe vitin 2025 e mbyllin pozitën e fundit me 3 fitore e 8 humbje. Pas vitit të ri ka shpërthy me seri fantastike prej 6 fitoreve rresht, e cila ngriti nga pozita e fundit në të pesën dhe disfatën e parë e cila ndëpreu këtë seri fenomenale, e psoj javën e kaluar nominatorin nga kampionja dhe liderja aktuale Trepça, e cila po shkel çdo gjë para vete. Nga ana tjetër, Bashkimi edhe si vjet pati start perfekt stinorit dhe barazoi rekordin historik të klubit, të cilin e ka vendos vitin e kalum, duke startuar edhe si vjet me 7 fitore pa humbje dhe duke dominu absolutisht pa ciklit parë vjeshtor. Portokallin gjithashtu kanë shkëlqyer edhe në deputimin e tyre në garat ndërkombëtare të FIBA-s, duke shkëlqyer edhe në FIBA Europe Cup me 4 fitore ndaj skuadrave të fuqishme si Anvilli, pra kampioni FIBA Europe Cup 2023, pastaj Cibonës legjendare, skuadrës së fuqishme italiane Reggio Emilia dhe sfundjen poshtë edhe Dijonin e fuqishëm midis Francës, me shka mendum se kjo skuadër do të kalon një edicion të stuhishëm dhe do të dominon fuqishëm, mirë po pas pushimit të para kualifikimeve për Eurobasketin 2029, Bashkimi psoj një rënje të atashme të formës dhe me 4 humbje rresht humbi pozitën e liderit të pakontestueshëm, dërsa ciklin e dytë vjeshtore përfundoi në mënyrë identike sikurse edicionin para prak me 5 humbje dhe 2 fitore apo totalin prej 9 fitoreve e 5 humbjeve. Dhe tani të shkojmë me Bashkimin. Me numër 6 kapiteni Valon Bunjaku, ishtrejtari Golden Eagle Yllit, Duart Trokitet, me numër 0 Armstead, me numër 1 transfer i ri Kenny Houghton, me numër 7 Shannon Shorter, numër 8 Iken Wamu, 10 Besim Bytyqi, 11 Isaiah Cousins, 13 Beton Gjeqaj, 20 Dequan Lake, 22 Meriton Ismaili, 23 Muhamed Ali Janjeva dhe 27 Lejson Zeqiri. Trajneri Igor Jovovici, mendimësit e tij Bledar Gjeqaj dhe Elbesar Gështenjan. Kapiteni Zemorina për Yllin, Josh Gray, transferi ri, Liz Shoshi, numër 2 ish reprezentuesi i Kosovës dhe Yllit, Scott Bamford, numër 3 Dimitrius Conger, është transferi ri, 5 Artin Gashi, 8 më falni, Dustin Thomas rikthehet në Kosovë, 10 Arjan Qallaku, 12 Tansë Scott, 15 Shqipron Ahmeti, 16 Brandon Huffman dhe 28 Erion Kastrati, trajneri kryesor Pak Olmos, mendimësit e tij Endrit Elshanin dhe Tino Ugido. Të ngritemi për intonimin e hymnit të Kosovës.
Pra e thëmë, Bashkimi startoi në mënyrë perfekte, 7-0 më pas 5-2, megjithatë kohëve të fundit, pra në 7 ndeshjet e fundit pati një seri fenomenale dhe përsëri u ngrit në formë. Sa i përket rënies madhe në formë të Bashkimit, patjetër duhet të theksoj arsyen kryesore që kanë qenë lëndimet dhe mungesat e shumta të lojtarëve kryesor, mirë po edhe largimi Jan Palokajt. Të ndëgjojmë edhe intonimin e hymnit të flamurit. Pra si thash, po e vazhdoj, rënja e madhe e formës së Bashkimit ishte si pasojë e lëndimeve dhe mungesave të shumta aso kohe, por edhe largimi Jan Palokajt në drejtim të Cibonës, që ka qenë handicap i madh për trajnerin Jović, sepse ai në mas të madhe kishte ndërtuar lojën rreth Janit. Plus kur i shtojmë se aso kohë kanë mungu Isaiah Cousins si koshashenuesi kryesori i skuadrës, pastaj ish fundori Jeremiah Bailey, Valon Bunjaku dhe Bickerstaff po ashtu i cili u largua. Kjo e ka lënë Bashkimin aso kohë pa një mesatare të madhe realizuese prej rreth 40 pikëve, 20 kërcimeve, 10 asistimeve edhe 6 topave të vjedhur. Ky ka qenë një minus shumë i madh, të cilën edhe skuadrat mëdha evropiane nuk ishin mundur ta përballojnë. Sidoqoftë ajo që kemi pasur Bashkimi ka qenë lidhja midis udhëheqësve të klubit me trajnerin Jović, të cilit i besuan plotësisht, pastaj me lojtarë dhe tifozë dhe shikuesit që mirë kuptuan krizën dhe u bën bashkë për ta tejkalu atë krizë edhe nga dalë janë kthyer në formë duke shënuar 5 fitore 2 humbje e aktualisht janë në pozitën e dytë solide me 3 fitore para PS së tretë dhe në ndjekje të Trepçës e cila si lidere ka 3 fitore më shumë se Bashkimi. Më qëllim që t'i kthejnë suksese, Bashkimi fillimisht i ka përforcuar radhët me Amerikanin e naturalizuar, po i shohim edhe referët e kësaj ndeshje, Artan Gashin, me Arjan Thaqin dhe Erzen Haxhanin. Si thash, me qëllim që t'i kthejnë suksese, Bashkimi fillimisht i përforcoi radhët me Amerikanin e naturalizuar dhe reprezentuesin e Kosovës Malcolm Armstedin, duke transferu me dëm shpërblim nga PEA, plus e ka sjellë edhe Shannon Shorterin, playmakerin që vjen nga Meksiko, ku e fitoi titullin kampion bashkë me Scott Bamfortin, ish reprezentuesin e Kosovës, i cili u bashkua Golden Eagle Ylit, dhe aktualisht pra është arma kryesore Therandasve, dhe sonte do të përballet me ish bashkëlojtarin e tij te Fuerza Regia de Monterrey, me cilën u shpall kampion, dhe Bamforti ka qenë lojtar kryesor i asaj skuadre meksikane me mesatare 18.5 kërcime, 4 asistime, ndërsa ish bashkëlojtari i tij sonte rivali Shannon Shorter te Monterrey ka pas një mesatare për 10 pikëve, 5 kërcimeve, 4 asistimeve. Ky tandem ka qenë hal në sy i trajnerit aktual të Golden Eagle Ylit, Paco Olmosit, pasi Spanjolli ka udhëhequr skuadrën Halcones Jalapa nga qyteti Veracruz, ku lojtari kishte Sek Henrin e Trepçës, mirë po edhe ish Prishtinasin Donte Clarkun. Sidoqoftë, sonte, dy ish bashkëlojtarët që para 2 muajve u bën kampion të Meksiko me ekipin Forca e Regionit Monterrey, Bamforti e Shorteri, po përballën njëri kundër tjetrit për fitore të rëndësishme, ku do të ndeshen edhe 2 stile të ndryshme të basketbollit, ai i Olmosit dhe Jovovicit. Pa tjetër po du me theksu se të dyja skuadrat në prag të hyrjes në pjesën finale të kampionatit kanë bën ndryshime në përbërje. Ylli gjatë kësaj jave ka zyrtarizuar hiç më pak se 3 lojtarë të ri. Dimitrios Conger, alën i cili ka një përbojë të hatashme në krejt botën, Itali, Greqi, Belgjik, Australi, Spanjë, Francë, Turqi, Gjermani, por edhe Meksik e Uruguay, ndërsa padyshim se pika më e ndryshme në karrierën e Congerit është të qenit lojtari Hapoel Tel Avivit, skuadrës që aktualisht është top skuadër e Euroligës. Pastaj Ylli ka angazhuar dhe ishalo qendrën e shkëlqyeshme të Prishtinës, të cilën e njohim për kualitetin e tij, Dustin Thomasin, dhe së fundi angazhoi playmakerin me përvojë edhe në NBA, Josh Gray, i cili ka luajtur në Phoenix Suns dhe New Orleans Pelicans, por edhe në top ligat evropiane si Spanjë, Gjermani e Rusi, dhe natyrisht ka luajtur edhe në Meksik, prej nga dhe e një trajneri Olmos dhe e solli në Theron. Nga ana tjetër, Bashkimi pas përforcimit
me fundorët Malcolm dhe Shorter e përforcoj dukshëm edhe qendrën me ish Prishtinasin e fuqishëm Gjoshen Zakorin, i cili erdhi nga skuadra izraelite Hapoel Galili, ku pati mesatare prej 18 pikëve, 8-2 kërcimeve në 18 ndeshje, mirë po, me të cilën skuadër pati mosmarrveshje. Peshja startuese e Golden Eagle Lullit, Bamford Thomas, Scott Huffman dhe Erion Kastrati, e në anën tjetër, Bashkimi do të starton me Bunjakun, Shortenin, Wamun, Lejkun dhe Zeqirin. Po ashtu, Bashkimi e ka angazhuar edhe Kenny Wooten Juniorin, i cili vjen me një karrierë pasur ndërkombëtare pasi fillimet i pati në Universitetin e njohur amerikan të NCAA Oregon University. Me të vërtet një moment fantastik për ndeshjen e këtyre dy skuadrave, si vjet të dy duelet i ka fitu Bashkimit, parin këtu në Therand me 9 nëntor, 74-64, në udhëheqjen e Kian Andersonit me 16 pike, 7 asistime, Dequan Lake pati double-double, 12 pike, 13 kërcime dhe hiç më pak se 4 blokada, ndërsa ndeshjen e 18 dhjetorit në Sezaj Suroj, Bashkimi e fitoi mezi 78-77 dhe përsëri më i miri ishte ai që mungon sonte te Bashkimi, Kian Andersoni me 22 pike, 8 asistime, në atë lojë ka shkëlqyer edhe Lejson Zeqiri. Çdo gjë e gatshme, po e shohim këtu Artan Kurtin, nën kryetarin e Federatës Basketbollit Kosovës dhe kryetarin e Bashkimit Kushtrim Kabashin, një kohë edhe basketbolist dhe junior i Bashkimit. Lejson Zeqiri i gatshëm, çdo gjë e gatshme për këtë ndeshje, shpresojmë dramatike dhe fantastike. Enur Pagostica, i cili pas magjistraturës së tij, një koleg në televizione, një figurë simpatike, dhe të marifetën dhe të ngishta, pas një magjistrature fantastike në Madrid, është angazhuar si drejtues i mediave dhe marketingut në Federatën e Basketbollit Kosovës, dhe po bën punë të mrekullueshme. Bukur atje, për mrekulli atje, e blokon tentimi i parë dhe drejte te vendi Anton Scott, me të parën bombardon dhe treshën te vendi e dërgon. Anton Scott. E patëm një javë fantastike me basketbol, edhe të Euroligës edhe të Kupës së Kosovës së Adhurues Basketbollit. Sonte Gjiroja e 19 filloj me duelin Bora Trepqa në palestrën 1 tetori, ku Trepqa brenda 4 ditëve, brenda 3 ditëve, shënoi dhe fitoren e dytë ndaj Borës, sonte 88-71, Bora e cila largoi kapitenin Adem Mekiqin dhe pritën transfere të reja. Zhvillime interesante edhe të skuadra Borës, e cila nga një skuadër nga fundi i tabelës është shndruar në pretendent për serioz për majën e tabelës. Tentimi kësaj radhe i pasuksesshëm nga Shorter, shpejt lëviz topi, Scott Bamford është pozitë e tij nga ato distanca, Brandon Huffman për mrekullie përmirëson seri fillestare prej 5-0 e Golden Eagle Lullit, Lejson Zeqiri. Wamun, bukur atje, deporton, kësaj radhe nuk realizon, ka hyrë. Kemi atje reagim Lake, ka hyrë nga jashtë për me shpëtu këtë top. Është topi humbur. Scott për ballë ka Valion Bunjakun, definitivisht kapiteni Valion Bunjaku, i cili me prezencën e tij sjell sigurinë në mbrojtje, por edhe ato kërcimet në sulm. Është opa, sa bukur në thellësi. E këto i bën Edini, Dustin Tomasi. Tentim për 3 pikë, Scott Bamford. Treshja e 2-3 për Yllin, i cili po shëndrit në fillim 8-0. Tentim i Lejson Zeqirit. 8-3. Nuk po bjen shi, po bin treshet sonte në 13 qershori. Fenomenal starti, i shpejt. Dustin Thomas atje, po lufton me Lejsonin, nihën Dustini. Uffa,
çfarë asistimi i Bamfortit për Hafmanin dhe 10-3. E përsia më e lartë ishte +8 parës, 8-0 për Yllin. Bukur atje, foul i Erion Kastratit ndaj Shannon Shorterit. Edhe njëherë ky asistim fenomenal. Shorter do t'i ketë 2 gjuajtje të lira. Dustin Tomasi, i cili thash edhe njëherë po e përmendi erdhi tek Golden Eagle Ylli, realizon 10-4. Shorter ish bashkëlojtari i Bamfortit sonte. Këta dytë njëri kundër tjetrit, pasi e fituan foul është ky ndaj Erion Kastratit. Shorter e ndalë në mënyrë të paljuar. Thash Bamforti dhe Shorteri e fituan titullin në Meksiko. Dhe ja ku janë 2 muaj më vonë midis Kosovës njëri kundër tjetrit për sukseset e Yllit respektivisht bashkimit. Erion Kastrati, Thomas, Bamfort, Cousins e ndjek në hap atje. Lëvizje bukur e Scottit, Sara dhe nuk realizon, edhe një kërcim i Shannon Shorterit, i cili ishte më i larti në kërcim. Emri ti anglisht do të thotë i shkurt nuk ishte hiç, ishte më i larti në kërcim. Cousins, mbyllje e mirë atje Erionit, mbrojtje fantastike e Kastratit. Shorter depërton për mrekulli dhe foul është ky. Po. Përshëndeten atje Hafman dhe Dequan Lake. Kurs do të haroj atë blokadën e Dequan Lakeut në sekondën e fundit në ndeshje kundër Reggio Emilias, kundër Reggianës, kur edhe i siguroi fitoren. Ishte fantastik në atë ndeshje në Prizren. Dhe ja, Dustin Thomas largohet apo jo, nuk ka drejt ndrimi. Conger, Dimitrios Conger. Ish lojtari Hapoelit të Tel Avivit. Ja, në ekranet e jua me kapitenin Ximorinën, Paco Olmos, njeriu i cili erdhi në Kosovë pasi kishte udhëhequr skuadrën e Meksikos e cila nga Veracruz e cila u eliminua në çerek finale. Ishte trajneri i Valencias. Valencia me cilën ka fituar edhe Eurocup të Ulebit. Ja, pra, kemi Demetrius Congerin, lojtari me numër 3, i cili debuton në basketbolin kosovar. Pasi mjoj miri Scottit për Bamfortin, e shpëton Bamforti këtë top. 10-6 rezultati. Scott dhe Punjaku, mbrojtje e mirë. Dihmon atje Cousins, sa bukur Lake e vjedh këtë top, kundër sulmi shpejt. Shorter, deri në fund, depërton dhe në duel kundër ish bashkëlojtarit të tij në Forza Regia Monterrey, ku bën kampion, realizon. E afron rezultatin në 10-8, çfarë loje, nga 8-0, tani kemi një seri prej 2-8 të bashkimit. I vetmuar Scott e dërgon të vendi për 13-8 treshja e dyte. Anton Scotti 100% efikas për 3 pikë. Çfarë loje, çfarë starti, çfarë Superlige e Kosovës si vjet. E shpëton topin Dejson Zeqiri, po gati për të rinkuadruar në lojë. Kastrati, Valoni, shpejt për Shorterin, i cili treshën e lancon, bombardon dhe rezultatin përsëri në 2 pike afron. 5 treshe, 3 ylli, 2 bashkimi. Bombardime gjithandej. 5 minuta loj fenomenale në 13 qershori. Scott Bamfort!
Ajajajajaj. 16-11, treshja e 4 e Yllit. Tentim atje për 2 pika distanca. Cousins mbetët i shkurtër kësaj radhe. Bamforti definitivisht me ardhjen e tij në te Ylli, sikur se ishte te kampioni i Meksikos, e mori rolin e liderit të skuadrës edhe te Golden Eagle Ylli dhe është më i merituari për këtë sukses. Dhe Dequan Lake, po, e prek rjetën, i thot Lejsoni, qetësohu. E ki prek rjetën, po, pikët pranohën 18-11, so pak i duhet Yllit për të shkëputur për sëri gati në atë maksimumin prej 8 pikëve. 8-0 ishte në fillim, tani 18-11. E patëm një përgjigje 8-3, shumë interesante këto serit. Tentim nuk ka, i vjen topin në dorë Kongerit. 8-0 në fillim, Ylli u përgjigj Bashkimi 8-2, edhe seria e tretë e Yllit 8-3. A do të vazhdon? Po. Anton Scott për e përsin e par 2 shifrore të Golden Eagle Ylli. Çfarë loje? 11-3 seri. Besoni apo jo, 5 treshe të Golden Eagle Ylli në këto 6 minutat e par, më pak se 6 minuta. 5 minuta e 56 sekonda loj. Të jashtëzakonshëm. Nga 6 tentime, 5 treshe të Golden Eagle Yllit, bombardime të jashtët, 3 treshe, 9 pikë të Anton Scottit në këto 6 minutat e para. I hatashëm Brandon Hoffman 6 pikë, edhe Scott Bamford 6 pikë, plus i ka dhe 3 asistime. Çfarë lojë, me të vërtet, Ylli sonte në këto 6 minutat e para po shëndrit. 21 pikë të realizuara për 6 minuta, shka është shumë. Mbrojtja e Bashkimit në fillim ka dështu. Ja treshet nga të dyja anët, bombardime pra gjithandej natyrisht 3 më tepër i ka Ylli. Te Bashkimi nga 3 tentime, 2 treshe, Shorter 1 dhe Lejson Zeshiri 1. 21-11. Atmosferë fenomenale, janë edhe Arpazhik në palestër, edhe Gjebrailet. Motis kemi pak si atmosfere, të bukur. Shorter depërton, e kthen topin Cousins. Kastrati është pranti, Lejson Zeshiri. Olmos atje i bërtet gzimit mbaje demek, por vonë, sepse Lejsoni në treshe përgjigjet me treshe. E dyta e Lejsonit. Lufta vazhdon për herë të parë sonte në lojë debuton edhe Josh Gray, ish lojtari Phoenix Suns. Erion Kastrati me treshe të Lejsonit, përgjigjet me treshe Erioni për të rikthy 10 pike për si. Pa, çfarë loje në Theron. Kjo është me të vërtet për gurmand basketbollit. Shorter pranë Erionit. Nuk realizon, lufta vazhdon. Kenny Wooten, transferi i ri i Bashkimit, për herë të parë sonte në lojë. Ja vjedh topin Lejsoni për mrekulli Josh Gray. Shorter ndalet në mënyrë të palejuar nga kapiteni Zemorina. Kenny Wooten, i cili ka luajtur në Universitetin Oregonit, shumicën e kohës pas kolegjit ka luajtur në NBA G League për skuadrat si motrat New York Knicksave, Sacramento Kingsave, Bostonit dhe Toronto Raptors. Shannon Shorter do të jetë në vine gjuajtjeve të lira, ka një efikasitet fenomenal, për 86% largohet Hoffman, e kreu punën për mrekulli Brandon Hoffmani. 6 pike, 3 kërcime të ti. Shorter, herën e par, i shkurt, qysh i thot edhe mbjemni. I pasak, sonte nga vija gjuajtjeve të lira, nga 3 tentime vetëm një. E kjo nuk është mirë për Bashkimin. Armstead, me përvojën e ti, i duhet në këto qaste Jovicit.
Të dy gjuajtjet e lira i huq, Shannon Shorteri nga 4, vetëm një gjuajtje të lirë e ka realizu deri tash. Ka problem Shannon Shorter në përgjithësi me ekzekutimin e gjuajtjeve të lira si vjet. Në 6 ndeshje të cilat i ka luajtur 45%, Blis Shoshi. Shpejt lëviz topi atje për 3 pik, nuk ka realizim. Betët i shkurtër. Në brendi për mrekulli, e ngulit Vuteni për 24-16. Ja bon sefte në Kosovë, Kenny Wooten. Edhe njëherë në repriz. Armstead. Me këto driblingjet e ti, Meriton Ismaili e priti topin, por nuk e pa atje Lejsoni. Unis në deportim. Ja, flasin atje Gzimorina dhe Lejson Zeqiri, thot topin ta kom prek, sa kom shunë në dorë. Si do qofë referët janë aty e kam pa, loja vazhdon. Lejsoni mbi Erion Kastratin, për pakso nuk realizoj treshën e ti të tretë. Sonte i disponuar Lejsoni, ishte 2-2 për treshë, 6 pikë të ti, dhe edhe një top i vjedhur ai parës për mrekulli. Conger atje gabon, e shpëton kapiteni Gray. Dueli i lojtarëve me numër 0, Josh Gray mbi Armsteadin, tenton mirë po nuk realizon. Shorter. E dërgon të vendir. Shannon Shorter, treshja e ti e dytë, 9 pikë të Shorterit. I ka dhe 2 asistime, 2 kërcime. Dueli Bamforti dhe Shorterit. Opa, ufa. Cousins atje shkaktoj faul. Apo jo. Më fani, është Kenny Wooten, i cili shkaktoj personalin nga Demetrius Congerit. Do t'i ketë 2 gjuajtje të lira. Shofim, nuk kemi statistikat të ti në Kosovë sa i përket gjuajtjeve të lira. Demetrius Conger herën e parë realizon për 25 me 19. Çfarë çereku i parë fenomenal. E patëm edhe një përgjigje pas asaj serie 11 me 3, herën e dytë të yllit. Edhe bashkimi u përgjegjë me seri prap 8 me 3, me të vërtet. Këto serit e njëra tjetrës të jashtëzakonshme. Lisi tentoj atje që ta blokon Shorterin. Do të kthehet Bamford. Edhe Iken Wamu bëhet gati për të inkuadru në loj. Erion Kastrati largohet në loj, rikthehet Scott Bamforti, Gray dhe Bamford. Çka do më thonë jeta? Do thonë Josh Gray, dikur pjesë e Phoenix Suns dhe New Orleans Pelicans, ka luajtur në top ligat evropiane në Gjermani, Rusi, Spanjë. E në Meksiko prenga dhe në gjeh shumë mirë Paco Olmos. Dhe tani është në Kosovë. Me të vërtet kjo pranver do të jetë super e nxehtë. Krejt edicioni ka qenë super i nxehtë. Ska edicion ma të bukur prej ati 2005-2007, kur
basketbolli kosovare arriti Maxi Opala! E dërgon të veni Malcolm Armstead. E afron rezultatin në 25-23. Një seri fenomenale prej 12-4. Tani e Bashkimit i cili përgjigjet. E në sekundat e afundit nga -10 e bjen rezultatin në vetëm 2. Foul, dueli i 2-0-ve, Armsteadit dhe Great. Do t'jenë 2 gjuajtje të lira për Josh Green. Scott. Muhamed Ali Anjeva do të inkuadrohet në lojmen të Lejson Zheqirit. Këngër largohet. Nuk ka 2 gjuajtje lira. Faulli pas ka qenë poshtë. Ka plotësu bonusin e Bashkimin. Sekundat e fundit s'ka penale. Thotë hapen i lojën. Josh Gray depërton derën në fund. Kenny Wooten atje e blokon. Meritoni tenton e huq dhe Qereku i par fenomenal. Përfundon me rezultat 25-23. Çfarë Qereku? Shkoj me një blok të marketingut e shpejt kthehemi në 13 qershori. Yll, Qeqi, kjo është kredit kardela që kemi bo. Ua, Eria, qëpar dizajnit top. Me që halos kemi vendos për emër. Hajtë kalzon pak për ta? Që për shembull, mundesh me ble çka dush, edhe me pagu deri në 36 këste. Që? Top, a? Edhe ato me 0% interes. Ja, le ma veç pak të kënaqet pjesë. Me t'ble pa interes, me t'zi unë po pres, shumë lehtë me pagu, a jeti tungu. Ha, qështu do? Top. Hej, aja lujnë mërë emrin top? Top? Kredit kartela top. U kry, blej kudo. Paguaj deri në 36 këste me 0% interes. Ti e meriton kredit kartelën top. Siguroje jetën në Illyria Life. Kthehemi me pamje në këtë atmosferë fenomenale, moti. Në suare kështu bukur, nxehtë dhe fantastike s'ka qenë atmosfera. Edhe loja, edhe publiku, çdo gjë është super show. Shumë shpejt, para se më janë Qereku i dytë. Seri fillestare 8-0 e Golden Eagle Yllit. Përgjigjet Bashkimi me seri 8-2. Shkon Ylli 11-3 dhe në fund Bashkimi 4-12. 6 treshe të Yllit, 5 treshe të Bashkimit. Loj fenomenale, edhe në kërcime e kemi dominimin e Golden Eagle Yllit, edhe në asistime e ka qarkullu topin shumë më mirë. Megjithatë, kundër sulme të shpejta, me kundër sulme ka qenë Bashkimi ai i cili ka dominu. Ja pra, Shannon Shorter me 10 pikë, 2 asistime, 2 kërcime është figura kryesore të Bashkimi. E në anën tjetër me 9 pikë të realizuara, Anton Scott, 3 treshe nga 3 tentime. Atje reprezentuesi i Kosovës, Malcolm Armstead, shumë rrosht mangup. E din të provokon edhe pse duket se po bisedon një qetë prej taktit, i nxjerr prej taktit lojtarët rival. E ka përvojën e tij 37 vjeçari Malcolm Armstead. Një gjë duhet t'ja heqim kapuqin, sa herë i është dashur Kosovës, kur të huajt ka ndështuar, është lajmëruar edhe nuk e ka refuzuar, ka qenë i gatshëm për të shërbyer flamurin e Kosovës dhe këto personalisht unë e respektoj. Armstead. Ja vjedh topin atje, Anton Scott për mrekulli, Pamforti. Faul është, faul i Iken Wamut, Befasohet atje në Wamut, por s'ka që ka mu befasu.
Bamforti e kërkoj kontaktin, ja e ndali atje me dorën e majt. Wamu. Nigeriani Amerikani. Kongër në anën tjetër, meriton Ismaili e ndjek atje mbrojtjen dhe ti. Dustin Hoffman dhe Muhamed Alianjeva nihën nga Prishtina. Dikur së bashku në Prishtinë, sot njëri për ball tjetrit. Dustin Hoffman lanson dhe mbi Mukin realizon për 27-23. Pikët e para në rikthimin e tij në Kosovë nga Dustin Tomasi. Wamu ishte i penguar atje, por këto e ka karakteristik. Lufton deri në fund, nuk dorëzohet, kthim në sulm dhe realizon rezultatin përsëri në 2 pike afron Iken Wamu. Thomas dhe Janjeva. Bamfort për treshën e tij të tretë. 9 pikë të Bamfortit, 9 pikë të Skotit, 8 nga 3 treshe. Po, qëfar note bombarduese. 30-25. 7 treshe të Golden Eagle Ylit. Ismaili, Brandisi deporton, gabon atje, ishte i mbyllur mirë. Scott në brendit e Liz Shoshi, ishte i shtyr atje nga Armstedi, dikur ish bashkëlojtar. Meriton Ismaili, deporton, bon slalom mes 2 vetëve, përbirohet dhe mes Kongerit dhe Skotit e afron rezultatin në 30-27. Meritoni, i cili ka shfaqur lojna të shkëlqyeshme në FIBA Europe Cup dhe kishte besimin e trajnerit Jovic. Edhe një blokade meriton Ismailit, i cili ndalet në mënyrë të palejuar. Po shkëlqen në këto çaste, meriton Ismaili. Dhe largohet Meritoni, edhe Kenny Wotton po ashtu në loj rikthehen Zeqiri, Lejsoni dhe Dequan Lake. Nuk e di pse Jovici e nxori nga loja Meritonin, me të vërtet po i shkonte loja, s'di pse ja ndali turin, sidoqoftë Jovici e din më mirë. Armstead në brendi te Leku, i cili e shkel atje vin, tregon se ishte i shtyr Dequan Lake. Bukur atje me këte parabol. Ja, ka shkelur vin atje Dequan Lake. E pa referi kryesor Artangashi. Ufa, faul në sulm i Liz Shoshit. Nga Iken Wamut. Po. S'ka këtu vend për as nuk protestoj Bilelisi. Me njëre pranoj dhe eci në mbrojtje Bamfort me Nwamun. Bamfort e pengon atje për mrekullim mbrojtje Bamfortit. Olmos kërkon që ta ngre shumë më shpejt sulmin. Bamforti tenton për 3 pikë. Nuk realizon Lake. Bukur e mbyll Liz Shoshin dhe kërcen kundër sulmi shpejt. Cousins e hush Lisi më i larti në kërcim dhe Anton Scott thot ndaluni pak, merr një frym, hajde ta organizojmë sulmin. Arjan Shallaku për herë të parë do të inkuadrohet në lojë sonte. Do të kthehet edhe Hoffman. Thomas për Bamfortin, Scott. Pick and roll me Lisin, nuk e pa... Opa, në anën tjetër të Dustin Tomasi. E dim që Tomasi i ka treshet nga këndi specialitet. Në qintat e fundit atje të sulmit. E lancon dhe realizon. Joral Herkte ka bodhet e Prishtina. Ja po e shini. 20-30 qintat e fundit. E lancoj dhe topin të vendi e dërgoj për 33-27 Dustin Thomas.
2 pikë duhet të jenë që ato dhe unë u befasova pse 33, okej, 32 sepse ishte dyshe Dustin Thomasit, 32-27, Arjan Qallaku shpejt e pason të Bamforti cili kërkon kontakt atje me Nwamun, nga një pozitë e vështirë, tenton, nuk realizon, Lejsoni mire mbyll atje Thomasin, Cousins, në anën tjetër të Nwamu i cili nga këto pozita realizon, kësaj radhe jo, Hoffman me Dustin Thomasin, me të vërtet, Ylli ka bë një punë të jashtëzakonshme me angazhimin e Dustin Thomasit, e ka përforcu, ju ka dashur ndihma Brandon Hoffmanit, s'ka mujt vetë deri në fund të kampionatit me luftu, dhe me Thomasin do ta ketë shumë lehtë. Sa bukur e vjet te top Isaiah Cousins dhe Arjan Qallaku shkakton faull, po pasoj e topin, thot Pako Olmos, pse po e driblon nevrikosët Olmosi. Njeri i cili ishte edhe selektori Porto Rikos në botror 2014, ka fitu Eurocupin e U-Lebit, treneri i cili ka udhëheq Valencian, top ekipe në Gjermani, në Spanjë, sidomos Breoganin e ka fut në ligën e parë, po mënoj në Super League e tjerë e tjerë. Po vitin e kalum të Sigal Prishtina nuk pati sukses. 32-27, 5 pike për si. Kur kanë betur edhe 4-55 deri në fund të pjesës së parë, kësaj pjese të parë fenomenale, që reku i dy pak më i gadarshëm se sa ai i pari. Tenton atje Bamford në stilin e tij, kësaj radhe i pa suksesshëm. Nwamu e kthen topin te shorteri i cili depërton Tomasi e pengon Brandon Hoffman. Nuk pajtohet me vendimin e Gashit, i cili tregon se topi ishte do ta rishikon pak Olmos këtë situatë. Ja. Artan Gashi. Të lutëm ta rishikojmë. Pra shënimi pranohet, 32-29, Hoffman në mënyrë jo të rregullt e kishte bërë blokun, e kishte prek topin. Kthehet brapa mbrojtje e mire Shannon Shorterit, edhe një top i humbur. Kërkon angazhim më të madh trajneri Olmos tani në mbrojtje nga lojtarët e tij. Bamforti me Shorteri, njëri për ball tjetrin. Lejson Zeqiri tenton, nuk realizon, topi kthehet Nwamut. Lejsoni bllokohet atje nga Dustin Thomas dhe Scotti, i cili ndan në mënyrë të palejuar.
Ja, po e shohim atje edhe selektorin e Kosovës, Buja Locin, I cili u tërhoq nga Rahoveci muajin e kaluar. Bori punë të mirë të Rahoveci, mirë po më pas për arsye personale u largua Usvar, kërcimi atje mbi Dekuan Lekun Scott. Thomas për Bamfortin në brendi atje mbrojtje zonale e skuadrës së Bashkimit. Tenton që të përdridhet me zonë, Hoffman dalet në mënyrë të palejuar nga Dekuan Lake, do të jenë 2 gjuajtje të lira për gigantin e Golden Eagle Yllit, I cili ka një efikasitet prej 55% nga vija e gjuajtjeve të lira. Nga vijën e gjuajtjeve të lira për herë të parë sonte Brandon Hoffman. Ka përmirësuar pak Bashkimi kërcimet, është afruar në fund të qerekut të pari kishte 5 kërcime më tepër Ylli, tani 2. Në asistime distanca mbetet e njëjtë, 4 asistime më tepër nga Ylli, sikurse ka përqindjen e efikasitetit të tij nga gjuajtjet e lira tër kampionatin Hoffman, ashtu edhe sonte, një e qëllon, një e huq, për 33-29. Qallaku pran Nwamut e përcjell në hap. Valoni e kërkon topin, Nwamu nuk ja pasoi. I vetë sa bukur Valoni depërton, bën mrekullim mbi Hoffmanin, realizon. Super inteligent është Valon, kapiten Bunjaku. I arzakonshëm. Elus Regjin që ta përsërit edhe një herë këtë aksion të bukur. Ja, hoppala, Scotti dhe mbi Hoffmanin e shkurton hapin, natyrisht sepse Valon Bunjaku është 185 cm, e Brandon Hoffman 208, 23 cm dallim, edhe një herë lëvizje bukur mashtruese para bol, drejt e vendi. Aksioni bukur nga vija fundore, edhe detyron trajnerin pak olmos që të kërkon time-out. Bunjaku në këtë qerek 8-8 nga 9 pikë të realizuara Bamfortit dhe Anton Scottit, secili nga 3 treshe, janë koshashënuesit më të mirë tek Golden Eagle Ylli. Në anën tjetër, me 12 pikë të realizuara, 3 kërcime dhe 2 asistime, Shannon Shorter është lojtari kryesor I Bashkimit, dërsa pranti me njëherë është Lejson Zeqiri me ato 2 treshet e tij, 5 treshet të Bashkimit nga 10 tentime, 50% të efikasitetit, në anën tjetër 7 treshet të Yllit nga 12 tentime. Në qerekun e parë, e pam një super duel bombardues. Patëm 11 treshe, 6 Golden Eagle Ylli dhe 5 Bashkimi. Në këtë qerek vetëm 2, vetëm 1, më falni. Valoni, bukur atje te Nwamu, I cili çfarë kërcimi. Po. Kjo është karakteristika dhurës të basketbollit. Ju lutem, shikoni dhe keni kujdes edhe përcjellni fluturimet e Kenny Wottonit të Bashkimit, lojtarit me numër 1. Është I hatashëm, me të vërtet edhe në Oregon Ducks, pra Universitetin e Oregonit, ka qenë karakteristik e tij mbrojtja, e ka dallu mbrojtja e jashtëzakonshme, një lojtar me shumë fuqi dhe është tejet eksploziv dhe kërcyes. Kenny Wotton do të shihni shumë kërcime nga Wotteni. Është I saktë edhe nga vija gjuajtjeve të lira dhe para zon rezultatin. Për herë të parë, pra para zot rezultati pas ati 0-0. Asnjëherë Bashkimi nuk ishte në përsi sonte. Erion Kastrati tenton të përgjigjet dhe e bën këtë. Pas një agjërimi dhe heshtje,
Vjen treshja e Erionit. Treshja e dytë e tij nga 2 tentime. Sa bukur atje Valoni. Tentuan Alajhub, Wooten dhe Bunjaku. Nuk patën sukses, shkakton personale Wooten Jr. Është kjo personalja e dytë e tij. Armstead do të inkuadrohet në lojë vend të Bunjakut. Tet treshe tani të Golden Eagle Yllit 5 të bashkimit Gabon atje Gray për toke Hafmanit, jo në mënyrën se si duhet. Mbyllje e mirë atje e Ximorinës, e mbyll mirë koshin dhe Lejsonin. E kap këte top, këte kërcim kapiteni. Scott. Pressing i jashtëzakonshëm, Erion Kastrati tenton, nuk realizon. Hafman dalet në mënyrë të palejuar. Kërkon faul jo sportiv nga Kenny Buteni atje Ximorina. Në vinë e gjuajtjeve të parës nga 2 tentime, një e qëlloj, një e huqi Hafman. Sa e radhe herën e parë realizon për 37-33. Pas ati barazimi rezultatit. Një mini seri prej 4-0. Treshja dhe i mbetët Besnik. Mirë, po, jo, Scott, direkt. Vamo. Armstedi për bale ka Scottin. Lejsoni vjen me indihmu me pick and roll. Armstedi nga këto pozita ditë që lënë kësaj radhe jo. Gray. Ish lojtari Phoenix Suns, Josh Gray. Për bale ka Nwamun, pick and roll me Hafmanin. Tenton atje, nuk realizon, por Hafman lufton. Nuk realizon, edhe një herë lufton Siluan Brandon Hafman. Çfarë loje, çfarë beteje, kosh për kosh. Time out kërkon trajneri Igor Jovovici. Një treshe, një gjuajtje e lirë e Hafmanit, i cili më pas kërceu në sulm 2 herë e huqi, të tretën e realizoi. Por 39-33, kur ka mbetur edhe 1 minutë e 22 sekonda loj në këte pjesë të parë fantastike basketbolistike në 13 qershori. Dëgjoni atmosferën. Zakonshme atmosfera në 13 qershori. Edhe loja është fenomenale. E patëm pra një seri të Golden Eagle Yllit u shkëput në rezultat 32-27. Pasoj barazimi i parë, pas ati 0-0 në fillim të ndeshjes, në 33-33, mirë po. Treshja dhe 4 pikët e Hafmanit e sollë rezultatin në 39-33. Dequan Lake, deporton atje, pran Liz Shoshit, ndalet në mënyrë të paliuar, du t'i ketë 2 gjuajtje të lira. Lake. Edhe Lake, si kurse Hafmani. Ka problem me ekzekutimin e gjuajtjeve të lira, zakonisht të parën e huq, dytën e realizon, të shofim si do t'jetë sonte. Sonte të parën e realizon. 39-34.
Pika e tretë e Lekut, të gjitha i ka realizu nga vija gjuajtjeve të lira dhe sonte 100% efikas, kur i duhet skuadrës më së shumti, 4 pikë të ti, 8/4 nga gjuajtjet e lira, perfekt është, s'ka huq asnjë. 4 pikë të Lekut, 4 pikë përsi për Yllin, Gray, për ballë ka Armstedin, pick and roll me Lisin, nuk e pason, ja, je Perionit atje, shpejt për Scottin, Scott, edhe 4 sekonda, Scott tenton, nuk realizon, Nwamu kundër sulmi shpejt, Scott është pranë tij, Nwamu, te përton atje, është goditur në hund Shannon Shorter. Do të jenë 2 gjuajtje të lira për Shorterin. Hoffman do të rikthehet në lojë. Lisi largohet. Josh Gray afrohet pak Olmosit edhe pyesin si do ta shfrytëzojnë këtë kohë. Realizon për 39-37 i realizon të dyjat. Shannon Shorter 14 pikë të ti, i arzakonshëm. Pas 6-2 tani është 8-4 e përmirëson. Scott, gabim në hapa nga Anton Scott. Nuk pajtohet mirë, po këto gestikulimet të Scottit mund t'i opo. Gabim në hapa, Scott se ankohet. Shorter për ballë ka Erionin, edhe 10 sekonda deri në fund. A do të jetë në fund Baraz, apo e përsia e parë dhe e fundit në pjesën e parë për bashkimin. Ike Nwamu Barazon dhe a do të kemi e përsin e parë të bashkimit me cilën do të shkot në pushim apo jo. Edhe 3-2 sekonda deri në fund të pjesës e parë. Ike Nwamu, pika e 4 e ti, i ka dhe 4 kërcime. Do të ketë edhe një gjuajtje të lirë, edhe mundësin që ta sjell bashkimin për herë të parë në e përsi në këtë duel. Dhe e bën këtë 39-4 dhe time out ka kërkuar Paco Olmos. Çfarë loje? E përsin më të lartë në këtë duel prej 10 pikëve e pati Golden Eagle Yllin në pjesën e parë, 21 me 11 dhe 24 me 14, e më pas një konstante prej 3 deri në 5 pikë, të cilën e barazoi fillimisht skuadra e bashkimit në 33-33 pas atyre 2 gjuajtjeve të lira të Kenny Wottonit, në shka u përgjegjë Erioni me treshe me atë gjuajtjen e lirë Hoffman, e më pas edhe kërcimin në sun, ato 3 kërcimet në sun, herën e tretë ishte i suksesshëm për 39-33. Mirë po në atë seri prej 6-0 të Golden Eagle Yllit dhe pas rezultati 39-33 në këto 1 minutë e 22 sekonda të ashme, fillimisht Dequan Lake realizoi 2 gjuajtje të lira, pastaj edhe Shannon Shorteri para se Nwamu të shënon kosh faul. Seri prej 0-7 e bashkimit dhe e përsia e parë sonte në këtë duel fenomenal të jashtëzakonshëm të dyja skuadrat. Do të pengojnë atje. Scott mbetët i vetmuar, shkon deri në fund. Dhe e po se çka bëri
Sidoqoftë, pjesa e parë mbyllët 39 me 40 e përsia e parë dhe e fundit e bashkimit me atë kosh faullin e Iken Wamut në fund të pjesës së parë. Golden Eagle Lulli pati e përsi maksimale prej 10 pikve, sa i përket shumë shpejt statistikat, 20 me 17 në këcime, 10 me 5 në asistime, me vërtet e ka qarkullu topin në mënyrë fenomenale Golden Eagle Lulli, mirë po, sa i përket kundër sulmeve, rasteve të dyta të shfrytzuara bashkimi më i mirë, po ashtu edhe në shfrytëzimin e topave të humbur të Golden Eagle Lullit më i miri, dhe sa i përket treshëve, 3 treshet e Golden Eagle Lullit janë ato të cilat e mbajtën balansin, sepse sa i përket pikëve të realizuara në brendi, bashkimi ishte më i mirë. Megjithatë, çdo gjë e niveluar pas 20 minutave të para, kanë shku skuadrat në pushime +1 për bashkimin. Pjesa e dytë do t'jetë edhe më e bukur si duket.